Shikus në rumë është hera po një të ndem që pe milin i lup. Mi thonë vazhdojmë. Kam, një kam tre traktora, i kam presën, i kam 6-7 mjera makinerit, mund të po kontanë që se një në blime. Për shëndetje mi stemi, gjindemi në pshatin Bodi Salcë Komuna e Klinës. Sot jemi ordhë të Mark Gojani, e cili posedon një mini ferm. Sot kemi ordhë me po që shkon pune baktive. Sot është të fështiri mojtë baktit, për ma shumë rrëni me mu. Sot e kitë fështir, mu kujdes për ta. Sot shtas e fështir, që të donë, mi vëkot punë ka ardhë ma fështir. Së po ka fështim butore. So, ku ndite harxhën me ta? Për të luft, të një kjur luft nuk harxhën, ta që është edhe të fusha, se të vetë të luft, edhe të vetëm të luft më nxesin 2 orë edhe në bramje, që është 1 orë 2, 1 orë 2. Që thëtë më të qenin, a më ndështë të mërë? Apo më të regon, sa orë i lenë në kulot? Në kulot i lenë 3-4 orë. 3-4 orë? Kur vi pi bëtë në bramje, vjen në bramje, i vinë ta 6 ora, i vinë prej fushë, e atër fillon njëherë, e që mështroja ato, atër ka 7 ora fillon i vjelë. A po në tragan, sa kanë shpenzime, pak të ja? Shpenzime, ose kemë qitë në lekë ato, se të ndash e shmisë në lekë. Pa i ka edhe shpenzime. Sa mi të më kunë shpenzime mu i orë për afërsesht një shumë? Pa i pashë ato, dhe nuk u di se kam atë. Ta është di se ta fërsisht për zdo më në mëngjes. Ta është kam logrojitu në përbë, ta është me bala, me krejt. Ka në shpënzime. Ka dhe fitim. Nësës ka dhe fitim. Nukon ka dhe fitim. Ka dhe fitim. Ti qumshtin që e merë pilave e shet? E shet, po. E shet? E shet. Merë pikës, të kam në të frizit. E merë kompanija dhe me merë. Me abin, gësë më ta. Me punu këtë punë? Ja vlenë si e në shpitone. Shpitone? Po, ja vlenë. Ta shë sa do një rogë që dërkonë që të ja vlenë. Po problemi është të jina me makinerit vje të krej që aty është mas askesi. A kjef komuna subvencione? Komunja subvencione nuk kjef vjep ministria. Ministria, falem. Ministria. Ministria jep subvencione? Subvencione jep për i këtire të grunit, për i këtire është misit. Edhe për të gjups, edhe për gjupsht. Të më po të Jopë, gëllot i qëtë në ora tua. Ja, jenë ora, jenë ora si jenë, ne thujmë batalë, se edhe kanë. Kanë me që shqetë lina batalë këtu, që të në të pjesë si në qëjë. E ti të këtu në akinë? Të këtemi ka në 5 hektarë, kjo e dika me qera. Kjo e dika me qera, kjo? Me qera. A do më dregan, sa është dhe vlera e këtë të rebaktive që i ki këtu mrena në shtalë? Vlera fejtë. Ka të vëtë kërën qëtu, ka 2.000 euro, kërësish mund shë shqit në njëse më dashtë. 2.000 euro mund është me shqit me dashtë? Në kërëjtë, po, shqit, se pa marë prasë që lanështë. Okej. Edhe këtu, kënena me lëgërojt dikun 800 qitë mojët vogla, shkujnë për shumë, kësa e në mesatare, të rëtë në mesatare, 7 e këtej. Prafësisht të afer 30.000 euro njën, vlje më dashtë mi shqit si. Okej. A me son, detelin, po trëfujnë, detelina që shëtojmë, trëfujnë, silashkën pas dhe i seshtë të para 2 jave, zakoreshtë mëngjes si mas pari jave që s'dy balla, ne thëmë son, trëfujnë e s'ka është, i mjelim, i kim plejnë, i shes milin, për është na një kulicë ose 40-50 kila mil mëngjes, atëherë i shes rëtoballë, më konë silash, më këtë pasë më silash dhe i mbramje, prapë mbramje mil, edhe atër mëse po kanë hamarë silashën e se këto edhe për darë sanë ose tërhujnë. A po më tregon qëtë? Ose rëtoballë, ta shenë rëtoballa. A i kishë lënë Kosovën për në e shtetë tjetër? Jo, këllonë, jo. Jo? Jo. Pse? Unë kam shku vishë si turist në Belqen, kam shku si turist shpesh kam shku edhe së më tjerë. Me sa të qef e punon këtë? Pa e më së punu me qef së kësha punu vesë. Unë e më dhe vetë teknikë i bujësis. Shkollën e mesme teknikë i bujësis. A po të regan, a e ki nëjë lukë këtu që kështë e mujtë me mjelë? Me mjelë? Po. Po me mjelë dhëtë me marë masinë të ashtë të mjelë. Me dorë po të une? Po me dorë. A bërë me dorë? Po me
A kishim ujt. Tash jam pak më pa proposta se po të vjen në gjestë pronë i patrull. Okej. Jam mësuar më fort me makinë. Me makinë. Po, okay. Sa me dorë. Atëherë me dorë i dhomin. A i dhomin. Po më fort i dhomin, janë mësuar atë. Okej. Okay. A kisha shumë ujtë me provuone. A mjele. A bën. Shikus ndarum. Ja, nuk frikzona. Jo. Çishto më ka thonë ti duhet. Shikus ndarum është hera po një tendam që pe mirin i lup. Po thon vazhdoj. Lan pista më dit. Pista më dit. Po. Pas ke shansë në usë. Po desh apo ndoket. Apo më tregon? Sa janë tigra, kur zakonisht kur vjen mi mil, a gjujnë shkenë që thonë? Jo, do vetë në pos, në gjimë në pos që ose ka në gjimë ose më kon ajt në një dhe shka, se jo, zakonisht ja, rrinë në rështirë. Rrinë, makina me dytë sopa në klujnë, në klujnë, janë tanat janë turta. Apo më tregon, si lasht smundja që i kofë masë shumë të kam pas probleme dhe me smunje. Apo më tregon? E dhe se janë shu, ta ku të shu në paka shumë, në kati gjithë punë 3-4 orë në shojnë ditë, e kanë në punëtorë. Okej. Okay. E në shojnë, dhe e rishit bjenë bora, e në shojnë 3-4 orë në ditë, vëtë në mas ditë në shojnë. Vëtë në mas ditë? Po, vëtë në mas ditë. Beri ta shpres më ardhë, se aj, mi në shu, dhe i takë varët, hejtë varët që shu tash në zetë, i në shojnë pak ma vonë, vjen pak ma vonë. Okay. Ma fort i në shojnë për mu enë, mu pisë, pas për bash se për më hangër, se kanë qef më në shumë. Kërë e kanë kumë për mjëllë? Po, piskasin. Piskasin? Po, se kërë në shtatorë, me në gjesë, në shtatorë e mjëllë, gjithë punë mjëllë. Okej, dhe më thonë piskasin? Piskasin, janë edhe gjinat fillojnë filmë më rrjedhë tamli, kërë këtë vinë gjenë vakti. Ato si janë në kone, se kanë pjellë ma kone fundë, ma shpritë kanë, ta shpërshë se e ka pjellë, është ka gjithë ma trojta. Ka pjellë që i ka vjetë të vajgjë që të gjava, tri ka pjellë. Vjetat e mi gjithë është shes. Okay. Më i baj për mish. Nuk i shes. Dvojnë që rralla një nuk është shes, ishe i mbaj. Cila është ma shtrej, a më aldo shumë në cila është shumë ma shtrej që e ki shqit një lop ose një mzat? Mzat kam shqit, në mzat kam shqit 23, 2300 euro. 2300 euro e ki shqit mzatin ma shtrejtin? Ma shtrej. Lop kam shqit që tash, për bajram, 1800 euro. 1800 euro e ki shqit një lop? Jo, kjo është tjerë, pëse nuk kam bërë. Okay. E kanë morë për kërbona, është tjerë, bo konë e re, se nuk dështoj, ke disa herë dhe dhe të rohë me hekë. Se më konë ljopë së është plej, por se ma për 2500 euro, po flitë se më një ljopë së të përvinë për i pësjashtë. Unë nuk i kam bje. Okay. I kam vetë, i kam gjithë përnë, i kam rritë tash, i kam të dy mështjera, ata atje kam ljome zavëncu, shkoj ti në rogë, por shama, cëla është ma vjetë, se ndështojnë, një, e sukur ka dështojnë, dhe unë dështojnë tjetra. Okay. A për më tregon? Me kënde punon këtë punë, a punon veç vetë, a punon me familjes, komplet? Ta punoj me familjes. Me familje, komplet. Ta është pak ma fështirë se përpara se thëmija në konë të sajde. Ta është dyën punë për shtinë, një ka shkunë në Gjermani. Ta është me gru, me babë, prezinerë i Gjermanis. Një gjarë dhëtë një me të vjesë këmë sajde. Një punëtore më bajë gjithë punë. A punë të regonë? Sa të prunë të ardhëna, mujore, që do lëpë që ishte? Para fërsesht, një shumë? Të ardhët mujore, dhe punë gjithë kajtë vitit, para fërsesht me situ, me qëmsht, dhe ka një mjë e mund. Me qëmsht. Një mjë e mund, po. Me qëmsht vetë. Me qëmsht, dhe shpaka shumë që të silë, 1200, 800, gjithë punë nuk janë njëtit që qesin të amë. Rëllë të rëgën? Sa ki pasuni komplet? Tonë. Pasuni tonë në sa ki kompleta? Pasuni, unë pasuni, zakonisht e kam mas pare se kam fillu për i babë, se kam përnu në Gjumani, a i mi kam o një mu, baba, vlavë, a i lësh atje, që nuk ka një mu mi o makinerit e shtalën e cëllë për i di mjë dytë, se vetë kam fillu këtë punë. Ash nuk di pasuni, kam tre traktora, i kam presën, i kam janë kose, janë shumë sene, se dhe se na në bëjësi gjithë buën, të na herë i kam tjetër kënë me grinë tjetër, gjithë buën dhëtë me blje, gjithë buën dhëtë me blje. Po, dragon, qëfar shumë e kanë që ato makineri që i kitë tisat? Qëfar shumë e rinë?
Ato mikënyja. Që hite, që në vitë për bati. Ato e shkojnë tash me këqyri tash i kara vlera. Vesh me 6-7 mjera makinerit mund të po kanë tanë që jenë të bleme. Gjatë dykon 5-6 mjera, sigur është 5-6 mjera po. Dhe 6-7 mjera të kushtoj makinerit që ti i posedan. I posedoj... Përmimin e baktive. Tash përmimin e një me lëgoj për tanë, shkajnë aty shkinë në garaj, bolë jenë vjetra, po me të punoj, se tash kajra, ku jenë ble, ka vitës jenë ble. Mi janë dykon 5-6 mjera, po. Jamt kur vin këtu në Prishtinë, apo mojn? Po, po si vin? Një mojn. Po fillo ta zakonisht vin, si vin që të punë aktivizohen. Në fillim çka kam punu. Okej. Sezon. Tash ka këtu puna e shtalla sezona, tash është zona kon më madhe se me ushqim, se do kon vit shumë i zëshëm për ushqim. Me tjerë kon problem ushqimin e thatë, më kon rrotoballa. Unë nuk isha ta nuk e kam, mëne me bëjnë vitin ashëm, se në po në shtirë me të jërshimin e fatë. Kështu se me ta më në ditë e dy e fëtjelë e kajtë, me pare po kosë të kogja ma nëtë, 5 më tëre, 6 më tëre rëdo bolla, po kur së po ki qare, të të bëjnë. Sorë ditë është pëzën në shtalë, që të në nëma? Shtalë, ka zorë shtalë për mi 3 orë jo. Për mi 3 orë jo? Jo, për mi 3 orë shtalë në ja. Për mi 3 orë jo. Edhe për mi 3 orë, ja, se për tjetë tash unë e kam dhe punëtore, në edhe ma fort mirët, se unë e mirëma me ma shumë pak punëtore me masina në kësaj dhe paka shumë, ma pak jem i aktivizu. Po jam edhe unë vetë, normal po jem me tash vetë do të mi i kosite, vetë do të mi i mjëlle, vetë do të mi i lidhë bollët, vetë jenë tjerë sene për shumë shka të dojtë. Haj është ma fort i aktivizu, për moment në e shumë të këtu, shkonë se i kërinë punë në 10 orë, shkonë, vjen edhe në Unë e talu punën e borë, në Mosulat. Falem dirë shumë që gjithë e kufër njëve. Punë të borë të Mosulat. Zdi të apshnete. Falem dirë shumë.